Ju njohim me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Aeroporti i Vlorës është gati të presë fluturime. Në inaugurimin e udhëtimit të parë certifikues, kreu i qeverisë shqiptare tha se projekti ishte teje sfidues duke patur parasysh terrenin që ishte 2 metra në nivelin e detit. Çfarë pune jashtëzakonshme është bërë në të gjithë pjesën e padukshme sot për të garantuar një platformë solide të kategorisë më të lartë ndërkombëtare dhe patjetër me të gjithë parametrat e cilësisë të cilat do të certifikohen nga institucionet ndërkombëtare. Krahas asaj, kryeministri informoi se kompania Air Kosova do të operojë në aeroportin e Kukësit. Kompania, tha kryeministri, është regjistruar në janar të këtij viti dhe po punon për të siguruar avionët. Është regjistruar zyrtarisht kompania, një kompani e re shqiptare, tani juve të Kosovës do prekeri në mënyrë të posaçme, një kompani e re shqiptare e cila do të nisë së shpejti për të mos i ndalur më fluturimet në aeroportin e Kukësit. Mund ta tregojmë pak? Po. Air Kosova do të jetë kompania tjetër. Sipas kreut të qeverisë shqiptare dhe me zhvillimin e Sazanit, territori do të jetë një magnet i fuqishëm për turistët e huaj. Shqipëria fillon dhe përgatitet për sezonin turistik. Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Goxha përmes një video promovuese njofton oraret për të vizituar muzeet, kalat dhe vendbanimet kulturore. Ministri thotë se nga data 5 maj deri më 31 tetor të gjitha muzeet, parqet arkeologjike, kalat dhe sitet e tjera kulturore në vend do të jenë të hapura për vizitorët çdo ditë të javës nga ora 9 deri në orën 19, ndërsa kreu i qeverisë shqiptare Edi Rama shpërndau një video duke theksuar se na ndajnë dhe 3 ditë nga ulja e avionit të parë. SPAK bën me dije bilancin e krimeve të dyshuara zgjedhore deri më 5 maj. Në total janë marrë 115 kallëzime nga partitë politike, referime nga Policia e Shtetit, denoncime nga platforma online ose nga vetë struktura e posaçme antikorrupsion. Prej tyre SPAK njofton se në 35 raste regjistroi 115 materiale kallëzuese ku përfshihen kallëzime nga subjekte politike, referime nga Policia e Shtetit, regjistrime nga SPAK, denoncime nga platforma online, nga qytetarët dhe materialet kallëzuese nga subjektet politike. Parametrat e rendit dhe sigurisë gjatë përmbylljes së fushatës elektorale ishin në thelb të takimit të drejtorit përgjithshëm policisë së shtetit Ilir Proda me drejtorët e drejtorive vendore të policisë. Uniformat blu do të kalojnë në shërbim të përforcuar. Për të përballuar përmbylljen e votimit, aktivitetin Giro d'Italia dhe samitin e Komitetit Politik Evropian që do të mbahet më 16 maj në Tiranë, reagoni në kohë dhe me profesionalizëm, mos neglizhoni asnjë konflikt sa do i vogël apo i parëndësishëm, qoftë në dukje, ndiqni në dinamik çdo shqetësim të adresuar nga qytetarët apo nga përfaqësues të subjekteve politike dhe trajtojini ato ligjërisht në bashkëpunim me prokuroritë respektive, ishte apeli i kreut policisë së shtetit. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve në Shqipëri, Ilirian Celibashi, mohoi cënimin e integritetit të votës së shqiptarëve. Në një konferencë për mediat, Celibashi theksoi se në përfundim të procesit, KQZ do të shikojë se si operatori postar DL ka përmbushur shërbimin dhe në varësi të saj do të vendosë dhe për përmbushjen e detyrimit për të paguar për këto shërbime. Celibashi theksoi se ka marrë në konsiderat të gjitha shqetësimet që kanë ardhur nga partitë politike për procesin e shpërndarjes së fletëve të votimit, veçanërisht në Greqi. Ndoqët përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.